Tashmë burgu i Durrësit duhet marrë një tjetër emërtim, burgu i Shtresës së Lartë. Tre ish kryebashkiak socialist dhe kryetari i zgjedhur i Marrës, i arrestuar prej 12 majit, janë vendosur në ambientet e këtij burgu. Mësohet se prej ditës së djeshme edhe Fredi Beleri dhe ish kryebashkiaku i Dibrës Lefteralla janë transferuar nga spitali i burgut tek ambientet e burgut të Durrësit. Në këtë burg ndodhen edhe ish ministri i mjedisit Lefter Koka, Alçi Blako dhe Arben Dervishi, të arrestuar për aferën e inceneratorëve, ish kryebashkiaku i Durrësit Vengjush Dako dhe ish kryebashkiaku i Kuksit Safet Gjici. Fredi Beleri u arrestua 3 muaj më parë në ndyshimet për korrupsion zgjedhor me shitblerje votash. Beleri ka hedhur poshtë akuzat si të motivuara politikisht. Arrestimi i tij ka provokuar tensione në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë. Qeveria shqiptare ka deklaruar se çështja është në duart e drejtësisë dhe nuk ka lidhje me faktin se zoti Beleri i përket pakicës greke. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar la në fuqi masën e arrestit me burg për kryetarin e zgjedhur të Bashkisë së Imarës Fredi Beleri, i arrestuar në flagrancë nga policia në ndyshimet për korrupsion zgjedhor dhe shitblerje votash më shumë se 3 muaj më parë. Sa ka gjykata speciale hodhi sërish poshtë kërkesat e përsëritura për ndryshim të masës së sigurisë për të mundësuar betimin dhe marrjen e detyrës si kryebashkiak, si dhe pavlefshmëri të akteve prej përfaqësuesve të tij, të cilët kanë pretenduar për një ndalim politik të klientit të tyre. Lefteralla është arrestuar në mars të këtij viti me urdhër të SPAK-ut. Alla akuzohet për korrupsion dhe se ka kryer abuzime me tenderat publike gjatë ushtrimit të detyrës si kryetari i Bashkisë së Bulqizës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.